Mutën kohën, këta janë qeveria cila e ka përsërit e stër përsërit faktin që ka mesin legislatura cila do të përfundoj mandatin. Tu thirë gjithmonë të i pas referent qeverit e kalume cila s'ka në rritë për arsujet ndryshme politike elektorale na i her me e përfundu mandatin, na e dim qysh jenë shkaktu zgjedhjet në kalumen. Mirë për që ka e shonet pas një qertë, se është ketë në regull ti me dasht me shkun zgjedhjet dhe me shkun pak edhe situatën edhe. Unë e shëtë pasin qertë këta për shkak se e po araj falu më dhe ma herët nëse për një me te kisunem i takan partit politike dhe nuk e shpërthenë në publik idenë. Mirë po që ka na si Parti Socialdemokrate, ke jemi të thonë në vazhdimisht, është që krejt këj proces i kërkesës ose ofertës për zgjedhje, është ma te për një farë fushate zgjedhore, ku këta pëdojnë me kontrolu edhe këtë pjesën e fundit të mandatit, të i shkaktu vetë zgjedhjet. Na e dim që kush i shkakton zgjedhjet, zakonisht është edhe fitus i zgjedhjeve. Nuk është që ka pas dyshem, a këme qenë vetë vendosja fituse ajo, se na për ishojmë sëndajët, mirë për çka na... Pra, ju e dini që vetë vendosja fitana po? Ne e dim që ata janë në përsi, mirë po unë dikun tjetër për du me qitë theksin. Detyra jem, si aktiviste opozitare, është me qitë theksin të potenciali opozitar. Edhe, potenciali opozitar bije, edhe krisët, nëse ti bosh pjesë e ofertave të pushtetit për me u futë në zgjedhje. Ti duhesh me kriju polarizimin për mes qështjeve tua pëse shkon në zgjedhje. Jo për mes qështjeve të tyre. Nuk është kaus me shkun zgjedhje. Është një qështjet për cilën ti kërkon me shkun zgjedhje. Fati ke që Kosovës është që partit parlamentare në temat e mdha, se pytjet e mdha që i ka pas Kosova, a do të me bo asociacionin, as do të me bo asociacionin, këta kanë qenë për. Krejt ku kanë kundështu kanë qenë këto sekuencat e vogla, se te janë dy mënyra që është mund është me lezu këtë qeveri. Njana është përmes këtyne sekuencave të vogla, ku ti thu që dinari, që targat, edhe gjana tila nëse ti ish këput, edhe ju jep drejt masane. Po kjo është një loj ku ti futësh në tem, po nuk e shetë tërsin. Na përgjësisht menojmë që nëse e shojmë tërsin e procesit, gjërat kanë ecë, se nëse ishe kështu me sekuenca duke se disi gjërat kanë gecur dhe ka shumë njëje e pa qartësi, ama njëtën ko nëse e bë një zoom out, ishe që realisht proceset kanë ecë. Edhe tash së fundi me manastirin e Deçanit, edhe halja ka ko që është të me ecë, na po besoj kena me pas ko ma vonë me diskutu, na menojmë që edhe asociacioni është ende në në opcion për këtë mandat edhe për më këthy të ku e nisa zgjedhje gjithësëse, po asë njëherë të qenë pjesë e agendës të pushtetit. Fatkecësht këto tri vite e gjysë opozita parlamentare ka qenë pjesë e agendës të pushtetit. Agendës në kuptimin gjodë. Tash me pranuti edhe ofertën për zgjedhje, i bije me qenë komplet pjesë e, që me thonë, fjalimit që kryeministri po e shkrum për fushatën zgjedhore. E duhet me refuzu. Pra, po pajtoni me Lumirin që nuk duhet me e shpërbë kuvendin, duhet me dhonë këtë dëreqja, apo? Paj, adin qysh, do të me dhonë, pa tjetër që do të me dhonë, po nuk është kjo qeveri që reflekton këtë formë, kështu që kjo është iluzore dhe me prit prej saj, opozita do të me qene fuqeshme, opozita do të me u bashku, tash ose asë njëherë tjetër, edhe me e kryu, që me thonë një farë fronti, kushtimisht, për këtë mund, që ka edhe diçka që ka shkaktu deklarata edhe e kryeministrit, po edhe e konjufës, sot është që këta pëdojnë me shpërfaq mungesën e gatishmërisë partive politike opozitare për me hynë zgjedhje. Këta pëdin, këta pëbojnë kishë na pëbojmë ofert, këta pëbojnë kishë na përefuzojmë. Po asë njona, fatkecësht nuk e ka fort për një me. Edhe kjo pëvrejet shumë publik, edhe kjo është gabem, për shkak se pëdojnë që është dyqysh një shfaqe që e ka një përcaktem, e ajo është fuqizimi që ti pushtetit.